Selamu alejkum, o xhinderuar, sa janë argumentet e shëndosha që pejgamberi alayhis salam bëri miraxhin ku disa njerëz me titull doktor të shëriatit islam njohën një muhojnë një gjë të tillë duke thënë se nuk ka argumente të vërteta që vërtetojnë miraxhin dhe them se është vetëm një hadith që flet për miraxhin dhe ka ndodhur me shpirt e jo me trup. Allah është shpërbleft. Unë më duket se i potencova ato, se hadithet që dëshmojnë mirajin, të shflet për mirajin, jo për Isran, se Isran me muhu dil për besimit, se ka ajet kuranor. Për Isran, më duket se unë e përmenda dhe qëllimisht e fillova vetëm me tekstet e kujt, të Buhariu dhe Muslimit. E Buhariu dhe Muslimi janë libra më të sakta pas Kuranit. Edhe këtu mund të shihni edhe atë arsyen se dikush pse ka bo korektur Buhariu dhe Muslimi që të futje dyshim të besimtarët e muslimon se ka mundësi edhe Buhariu mos i ketë hadithet në nivel. Keni parasysh. Tash nuk po e përmendi atë djetarë. E dini kush është. Ha? Pra, si mund për shembull ne të mohojmë, ja për shembull çka thot Nevoviu. Nevoviu thot kështu, lidhur me Isran dhe Mirajin. Thot, wal haq dhe vërteta është se shumica, masa dërmuese e selebve dhe e dietarëve të më vonshëm, pre fukahave dhe muhadithinve dhe pre atyre që hadith me hadith jenë marë dhe pre atyre mutekellimin që u thonë skolastikët thot se thonë që ka thonë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam usrije biqes biqes e dihi në më thonë Israne ka bo me trupin sallallahu alaihi wasallam po ashtu edhe gjërat tjera për shembull sa i përket Mirajit vërtetohen domethënë me hadithe të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam se sikur për shembull argumenti më i fuqishëm për atë se Isra'ja është bën ajo Miraji është bën edhe me trup cila është është ajo se nëse unë nëse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të nesër me për shembull apo thonte se unë mbrëm isha shpirtrisht. Po, në Isra dhe në vizitën e qijeve, a do të thonë të dikush, a do të habitej? Ha? Jo. Se në andër shdo kush shkon? Ha? Po, kur mohohet? Do dhe mohohet, kur a i thotë se unë me trup isha. Ashtu? Me trup isha. Pra ndaj të më thonë, ne, edhe pse, ne respektojmë edhe atë mendimin ku thonë se Isra'ja, Mirajit, dhe më thonë, nuk e ka pa, për shemë, Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Allahu Xhaleshanu nuk ka bisedu, i respektojmë edhe ato, por masa dërmuese dietare thonë se, dhe më thonë, e ka pa, ka bisedu, edhe e pa, dhe më thonë se hadithet janë të gjitha, hadithe mutawatir. Ka edhe hadithe ma dopta, por ka plot mutawatir, ku i potencion të më thënë dhe Buhariu dhe Muslimi. Pra kështëm.